Përpara se të fillojmë me videon, do juftoja të abonoheshin në kanalin ton dhe të klikoni në ikonin e ziles në mënyrë që të njoftoheni për video tona më të reja. Këto janë ushqimet që shkaktojnë celulitin dhe mënyrën natyrale si ta trajtoni. Celulitin ndodh kur rindet në shtresën e lëkurës, dobësohen dhe lejojnë formimin e depozitave dhjamore shumë pranë sipërfaqes së lëkurës. Celuliti tani më është kryefaqja e shumë trajtimeve estetike të stinëve të ndryshme. Ndonse betejë e vërtet me këtë problem duhet kryer në tryezë. Mbipesha është një faktor kontribues në shfaqjen e celulitit, por kjo nuk do të thotë që njerëzit që kanë celulit janë domosdoshmërisht mbipesh. Në këtë video do të mësoni më shumë për llojet e ushqimeve që shkaktojnë celulitin. Karbohidratet e përpunuara. Inflamacioni është një problem që shtyn qelizat e yndyrës, të zmadhohen dhe të përthithin lëngje dhe toksina. Një gjë e tillë përkeqësojnë qarkullimin, ndërkohë që toksinat shpërbëjnë kolagjenin dhe elastinën, që mundsojnë tonifikimin dhe butësinë e lëkurës. Karbohidratet e rafinuara shkaktojnë jo vetëm inflamacionin, por edhe celulitin. Në këtë kategori futen produktet si ëmbëlsirat, drithrat, pijet e gazuara, buka dhe makaronat. Ushqimet e gatshme. Këto ushqime njihen për aftësitë e tyre në nxjerrjen e inflamacionit. Ato janë të mbushura me sheqerna, yndyrna dhe kryp. Këtu përfshihen patatinat, ëmbëlsirat, pijet e gazuara, produktet e përpunuara të mishit e shumë të tjera. Kripa. Kripa e detyron trupin të akumuloj lëngje në qeliza dhe në indet të ndyrore. Një gjë e tillë prish paraqitjen e jashtme të lëkurës. Ekspertët thonë se duhet të kemi kujdes me konsumimin e kripës dhe mos ta teprojmë me të. Shkaktarët më të mëdhenjë të celulitit. Të dhënat ku ne bazohemi sqarojnë se përveç ushqyerjes, celuliti mund të shkaktohet edhe nga faktorë të tjerë. Ai përkeqësohet me kalimin e moshës dhe ndikon shumë nga hormonet. Celuliti shfaqet më shumë gjatë pubertetit, shtatzanisë dhe pas menopauzës. Në shumë raste, celuliti është i shkaktuar në gene dhe në raste të tjera shkaktohet nga mungesa e aktivitetit fizik. Disa trajtime natyrale për eliminimin e celulitit që mund t'i bëni në shtëpi. Konsumoni shumë ujë. Një ndër hapat e parë kundër luftës ndaj celulitit është padyshim uji. Aleati më i madh i juaj kundër celulitit është uji, sepse ndihmon në tharjen e dhjamit, duke eliminuar edhe toksinat në trup. Ju mund të largoni celulitin duke konsumuar sa më shumë ujë. Ju këshilloj që të konsumoni rreth 2 litra ujë në ditë. Ujë me limon. Një mënyrë tjetër shumë e thjeshtë e shkrirjes së dhjamit të celulitit është edhe pirja juaj e preferuar ujë me limon. Kjo pije është mirë të konsumohet e ngrohtë herët në mëngjes apo në formën e çajit, por gjithnjë duke zgjedhur përbërës natyral. Çaji e jeshil. Për të pasur një lëkurë perfekte dhe të lëmuar në pak kohë, provoni dhe çajrat. Në veçanti çaji e jeshil ndihmon në eliminimin e celulitit nga trupi. Vitaminat. Çfarë të hani për të zhdukur celulitin? Ju sigurohet një listë ushqimesh dhe vitaminash, të cilat do të kujdesen për trupin tuaj. Së pari konsumoni shumë fruta si boronica, limoni, portokalli apo kiwi. Agrumet dhe vitamina C ju ndihmojnë në tretjen e shpejtë dhe stimulojnë shkrirjen e dhjamit. Konsumoni shumë mollë bashkë me lëkurën.
pasi ndihmon eliminimin e masës djamore dhe nxit formimin e muskujve. Ushqimet e pasura me omega 3 janë një burim i mirë i eliminimit të ujit të tepërt që akumulohet në lëkur. Pasi të dëgjoni këtë video, do ju ftoja që t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë tu të informohen. Format për të luftuar celulitin variojnë nga ato natyrale deri tek ato mjekësore. Për të evituar efektin e këmbëve apo duarve që ngjajnë si lëkura e portokallit, ndiqni mënyrat që ne ju këshillojmë. Përtej trajtimeve estetike dhe ndërhyrjeve mjekësore, e rëndësishme është mirëmbajtja e trupit në çdo kohë me metoda natyrale. Celuliti formohet kur qelizat e trupit që magazinojnë vjamin e mbledhin atë në mënyrë jo të rregullt, duke formuar kështu topza vjami. Ndiqni më poshtë mënyrat natyrale më të sigurta të reduktimit të celulitit. Konsumoni shumë ujë. Një ndër hapat e parë kundër luftës ndaj celulitit është padyshim uji. Aleati më i madh kundër celulitit është uji, sepse ndihmon në tharjen e vjamit, duke eliminuar edhe toksinat në trup. Kafe me limon. Një ndër pijet më të preferuara ju ndihmon kundër simptomave të celulitit. Merrni llumin e kafes dhe bashkojeni me pak lëng limoni. Përzjeni lëngun e kafes me lëngun e limonit dhe lërini të pushojë për rreth 10 minuta. Më pas filloni të masazhoni lëkurën me kujdes me lëvizje rrethore. Sasinë e kafes mund ta vendosni në bazë të pjesës së trupit që ju do të masazhoni. Mund të përdorni 2 apo 3 lugë gjelle lëm kafeje dhe 1 lugë lëng limoni. Bëjeni këtë trajtim 3 herë në javë gjatë dushit dhe më pas shpëlajeni lëkurën me ujë të bollshëm. Ju këshillohet në çdo rast të merreni edhe me ushtrime fizike, të paktën një herë në javë për një trup më të formuar dhe më të shëndetshëm. Kafja kundër celulitit. Kundër celulitit, ju mund të përdorni kafe pluhur ose të përzier me pak ujë për të fërkuar zonat problematike. Në këtë mënyrë, ju do të përmirësoni qarkullimin e gjakut dhe do të ndihmoni lëkurën të duket më e lëmuar. Pjesa më e madhe e dermatologëve këshillojnë skrabin me kafe, sheqer dhe vaj ulliri. Ju nevojitet gjysmë gotë kafe bluar, 1/4 gotë sheqer dhe vaj ulliri. Kjo mask funksionon pasi kafeina rrit metabolizmin e yndyrnave, duke zbehur celulitin. Megjithatë, ndryshimi nuk do të vijë menjëherë. Këtë mask përdoreni 2 herë në javë për disa javë rresht. Aplikoni vaj ulliri në zonat ku keni celulit. Përzjeni kokrat e bluara të kafes me sheqerin. Përdoreni këtë skrab në zonat ku keni celulit. Masazhi të jetë i lehtë dhe me lëvizje rrethore. Bëni masazh të butë për rreth 10 minuta. Shpëlajeni lëkurën. Më mirë ta praktikoni këtë metodë kur jeni në dush për të evituar rëmujën. Trajtimi numër 2. Skrap trupi me kanel, piper të kuq, të zi dhe vaj kanele. Ju nevojitet 1 lugë gjelle kanel pluhur, 1 lugë gjelle piper i zi, 1 lugë gjelle piper i kuq, vaj kanele, derisa të formohet një paste një trajtshme. Përgatitja. Përzieni të gjithë përbërësit së bashku, derisa të formohet një paste një trajtshme. Ky lloj trajtimi anticelulit funksionon më së miri kur vaji masazhon zonat e trupit që janë të prekura nga celuliti, duke bërë rreth 4 deri në 5 minuta derisa lëkura të skuqet pak. Shpëlajeni me ujë të ftohtë. Këtë trajtim përdoreni 2 herë në javë.
Pasi të dëgjoni këtë video, do juftoja që t'i bëni like dhe t'a shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë e tu të informohen. Faleminderit!